Ngjarja e ditës për sot padyshim që është përballja e dytë në Euro 2024 e Shqipërisë, këtë herë me Kroacinë. Ndeshja do zhvillohet në orën 15:30 minuta, në orën 15, më falni, por ne do të sillim më tepër detaje në orën 11:30 në Sport Ekonomi me Georgina Dedën. Por tani do diskutojmë në lidhje me efektet që ka sjell deri tani Euro 2024 në baret dhe restorantet e Shqipërisë, sepse jo vetëm vendi organizator gjeneron të ardhura, por konsum ka thuajse në çdo vend që merr pjesë ose jo në Euro 2024. Do diskutojmë më gjërësisht me kryetarin e shoqatës bareve dhe restoranteve, zotin Enri Jahaj. Zotin Jahaj, përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje. Atëherë, sigur se thamë, Shqipëria tashmë luan në Euro 2024, por Shqiptarët, sigur se është tradit, ndjekin jo vetëm kombëtaren, por edhe kombëtaret e tjera, ose ndeshjet e forta, ekipet e cilave simpatizojnë prej vitesh. Si ka ndikuar ky aktivitet në baret dhe restorantet shqiptare? Ky aktivitet ka ndikuar për mirë, absolutisht, sepse bën atë që njerëzit të mblidhen me njëri tjetrin dhe të paktën të konsumojnë qoftë një birë, po qoftë edhe dreka darka, sepse aktiviteti fillon që në orën 3, për shembull. Sot në të shumtën e restoranteve dhe bareve në Tiranë janë të prenotuara vendet për të parë kombëtaren shqiptare dhe për të bërë tifozdi bashkë, se në përgjithësi shtëpitë tona, apartamentet tona kuptohet kanë një kapacitet të reduktuar. Kështu që kjo ndikon për mirë absolutisht. Por duhet thënë më të madhe që kemi edhe ata anën e kundërt, që cila është? Hapen dhe vende në përqeshet kryesore që absolutisht dhe kjo sjell një sjell një atmosferë të bukur, por është një lloj peshore që do të thotë ikin ca klient nga një vend dhe shkojnë në një vend tjetër. Kështu që ideja është e tillë që nuk është ky gjithë përfshirja e madhe, por është thjesht që njerëzit në Tiranë apo kudo në çdo lloj qyteti janë të limituar. Kështu që nëse ne do hapim këto biznese momentale, japim thjesht një input, e çojmë flow cash apo paraje drejt një vendi të caktuar, ndërkohë që mund ta çonim në një vend që është një strukturë e gatshme dhe është një biznes i cili është jo vetëm i përkohshëm, por është aty gjithë vitin. Sigurisht. Ndërkohë, me qenë se përmendët ditën e sot me zoti Jahaj, gjithçka do të jetë, pra pavarësisht se është orar pune, kam shtypjen që edhe drejtuesit i mirë kuptojnë të gjithë. Do të shkojnë në për restorante apo në për bare, qoftë edhe në përsheshe për të parë kombëtare. Pa tjetër, këto e kemi si rritë dhe si rituale, dhe së është vetëm për kombëtaren tonë, po është edhe për Gjermaninë, edhe për Italinë që e mjë fansa, që nuk është aty. Ajo që duhet të thënë është që absolutisht ka një rritje, le ta quajmë, të xhiros së bar restoranteve për shkak të europianëve dhe kjo duhet të thënë. Nuk kemi pse mos ta themi, por siç thashë pak më lart, ka edhe nga këto lloj gjërash që jo detyrimisht jemi të gjithë të lumtur. Po, nga ana e tyre bizneset kanë bërë investime shtesë apo ka qënë i pajisur një ambient qoftë me projektor, qoftë me televizor në base më të mdhej? Po, me djenin time, deri para 10 ditësh, në qoftë se e merje ata që ishin distributor apo shpëndarës të projektorve, projektorës, thonin, aman mos në kërko furnitor në 10 ditëshin e fundit, sepse nuk kemi më. Pra, kërkesa ka qënë e rëzë kërkesa. Ka një investim akoma më të madhë, absolutisht sepse poluante dhe kombëtarja jonë. Por përveç kësaj, kishte edhe oferta të shumta përse i përket perdeve të projektorit, përse i përket televizorave ose shumë të mëdhenj në dimensione të tjera. Që do të thotë, kjo është gjë e mirë. Uroj dhe shpresoj që të gjithë këto investime që i kanë bërë, të paktën ti justifikojnë. Të shpresojmë. Ndërkohë, përsa i përket produkteve më të konsumuara, është bira rrjedhimisht mendja në shkon aty edhe për shkak temperaturave? Absolutisht që po, madje në çdo rast apo kërkohet dhe birë vendi dhe kjo është gjë e mirë edhe për prodhuesit e vendit. Promovoni. Që edhe ata të rrisin prodhimin, por të rrisin dhe cilësinë, por sidomos nga të huajt. Por edhe të vendit tashmë kanë filluar edhe vetë qytetarët vendas kanë filluar që të jenë pak më të ndërgjeshëm dhe të kërkojnë bira që
kanë atë madje në Shqipëri. Po. Ndërkohë normalisht turistët e huaj duhet të jenë në Gjermani për ndjekur Euro 2024, por në vendin tonë ka të huaj që frekuentojnë lokalet, baret, restorantet për ndjekur kombëtarët e tyre. Po, po, ka absolutisht dhe janë edhe këta janë edhe ndoshta fanatik si puna jonë, do me thënë, këtu nuk bëhet më, kur vjen puna për të bërë tifozlikun e kombëtarës, nuk ka më. Edhe këta kanë kuptuar që atmosfera këtu tek neve është shumë e mirë dhe sigur neve kemi këtë le të quajmë lirshmërinë që secili le të bëjë tifozlik për atë që ai është tifoz, kështu që në të shumë të rasteve këta bashkohen bën një edhe me shqiptarët nëpër lokale apo nëpër këto vendet e hapura për të parë patjetër. Kështu që te kjo pjesë jemi shumë mirë, le ta quajmë. Është gjë e mirë që ne respektojmë njëri tjetrin dhe nuk ka sherrë apo grindje siç mund të ndodhi në vende të tjera. Po, ka pasur edhe raste të tilla në Gjermani. Ndërkohë zoti Jaj, për sa i përket jemi në fillimet e Euro 2024, nuk ka kaluar ende një javë, por për sa i përket fitimeve që mund të gjenerohen, keni një opinion bazë një shifër në mendje? Edhe njëherë më falë, lutem. Në lidhje me fitimet që mund të gjenerohen nga bizneset shqiptare, keni një shifër në mendje ose një opinion? Me të ardhurat që gjenerohen? Po, në lidhje me fitimet që do të gjenerohen, fitime shtesë për gjatë një mujori. Ka një rritje rreth 25%, po kjo gjë mund të jetë vetëm në përqindje, pasi është e ndarë se tani sa po ka filluar, do të thënë me fillimin e europianit, filloi dhe më në fund edhe ajo që neve quajmë sezoni veror. Ndoshta pak i vonuar si vjet dhe nuk e kuptoj pse, pasi i vonuar ishte në gjithë rajon, nuk është ishte vetëm këtu te ne. Por më në fund vëmë re që ka filluar të punojë me kapacitet plot. Durë si ka të pak të 2 muaj apo 3 muaj, po përflasim për turizm të drejtuar, që do të turizm grupesh, nërsa turizmi i vogël, turizmi familjar dhe turizmi tjetër, tashni ka filluar. Kështu që këtu ndihet pastaj kjo ardhja ndaç në nivelin lokal, ndaç në nivelin e të ardhur, që po rritet dhe ka filluar të ndihet. Dhe kjo është gjë e mirë. Nuk mund të ketë ende shifra, po si për sa kohë kemi një institut statistikash i cili shifrat i përpunon me shumë vonesë, edhe ne vetë kemi vështirësi shumë dha në përpunim të dhënash. Ndërkohë, me qënë se duke përfituar nga rasti që jemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë, çështja ose problemi i fuqisë punëtore është zgjidhur në një farë mënyrë sepse jemi me kapacitet plotë, thatë ju? Ky problem nuk ka për të zgjidhur, paktën nga çfarë lexoj lart e poshtë deri në 2028 do jetë si problem, pasi fuqia punëtore është drejtuar që në momentin e ikjes në pandemi dhe fuqia punëtore reflekton një herë në 10 vjet, është drejtuar në pozicione të tjera, kështu që neve deri në 2028-2029 do vazhdojmë të kemi probleme të tilla. Dhe nuk ma mundje që do zgjidhet me punonjës të huaj, nuk ma mundje që do zgjidhet me punonjës lokal, kjo do një investim afatgjatë. Në qofë se ne duham që turizmi tjetë një nga shpyllat e forta të ekonomisë son, duhet kemi dhe politika arsimore turizmi. Pra këto vinë nga universitetet, vinë nga qeveria, vinë nga ministri arsimet e tjere tjere. Pra, nuk mund të mbështetet sot turizmi jon, vetëm me akademit vogla dhe me institucionet vogla të cilët thjesht bëjnë personel për të kaluar kohën, le ta quajmë. Turizmi sot duhet të ecë me një ritëm tjetër. Pra, zoti Jaj, ky problem do të vijojë të jetë prezent dhe zgjidhja është vetëm në vend. Nuk duhet të shpresojmë duke importuar punonjës nga jashtë. Mendoj që qeveria në zgjedhjet e ardhshme po vinë, janë vitin që vjen, një nga platformat ku duhet të ketë se zbën fokus, duhet jetë turizmi në neve nuk kemi pse prodhojmë më qoftë mjek, qoftë infermier, qoftë ekonomist apo avokat me shumic, kur mund të prodhojmë kuadrush të lartë për industrinë tonë, hoteliere, bar, restorantet. Pasi edhe bareve dhe restoranteve duhen qoftë menaxher të lartë apo administrator në fund të ditës. Patjetër. Nuk mundemi ne të jemi në këto kushte që biznesi duhet të jetë i vogël dhe familjar. Nëse do ngelemi te i vogël dhe familjari,
nuk do ketë investime serioze, nuk do ketë fifje të turistit serioz, do të thonë e gjitha është një cikël dhe një zinxhir që secila tërheq njëra tjetrën. Nëse ne duam të kemi cilësi dhe duam të kemi të ardha tota, duhet të jemi në investojmë në këtë drejtim. Zotëria, ju falenderoj që ishit në këtë lidhje drejt për drejt në studion e televizionit Skan. Faleminderit juve.